Hello, po du me nda sot bashkë me ju dhe senet që më kanë ardhë prej Shkodrës. Hajde i marrëm, i veshëm edhe ja u tregoj, edhe kallëzëm një japëm për shtatën për stilit të. Okej, e para që po du me provu është që kjo. Për funi si jam e vesht, amo po du me jau kallëzu sa e bukur. Është, jo, e pas na përthu gabim. Që kjo sethër. Tash llogariti me vesh diçka të zezë ose me vesh në farë fustane të shkurt për fune, me një farë shtikla ose çizme të gata. Sa bukur më nejt me nejt. Edhe që kjo nuk ka stili jeme, po tash ka nisë me më pëlqy. Edhe sa bukur. I love it. Që kjo është 10-10. Amo, nashta e kisha ngushtu pak shto. Kisha thonë mamit ma ngushtu që ma qitë belin ma të ngushtu. Tjetra është që kjo, që që tash po pritoj me vesh, se do të me vesh me një parolonke, sepse po më del ke prapanica jashtë. Është që kjo, me një par hëllonke të zeza, edhe një par shtikla të zeza, rrën tepër bukur. Ekstrem bukur. Është si fustan, po më është edhe me to me vesh, po unë këto s'po më isha me vesh si fustan, sepse prapanica po del ke. E dyta është që kjo, amo jam të dosh me pla, se jam trash tepër, edhe me nxe e kom ngushtu të barko. Edhe ishte tepër interesant. Unë kur i shkruva asaj e kom veç qysh vesh që kjo kom menu që si e lehtë, po po vesh kjo qështo. Edhe ishte për mas qështo. Shumë interesant. Like, e di që nuk është stili jami, amo jam të ndru stilin. Tu rritu që rëdit. Edhe sa jemi kitë xica. Oh my God. Tepër po më pëlqen. Qëto nuk e di pse po rënë qelë. Base që barko të më kupë, sa të bëj barkon edhe pak. Ju kallëzoj, kush e ma e forta? Tjerat janë qëto pantolla, shumë gjyra interesant. Edhe.